britanike në Tiranë. Pastaj lajmi u bë publik në më të madhe në gazetë britanike, pra në Daily Telegraph, ku Zoja Braverman citohet këtë tonë se rreziku i kthimit i një vale të dytë të shqiptarëve gjatë sa e vere është real. Tani si me radhë, me që ky sondazh është temi komisionuar nga ju, nga ambasada britanike në Tiranë, ose është e vërtetë? So look, I think besoj se të gjithë e dinë se fatkeqësisht gjatë muajve të verës Monti bën më të mundur udhëtimin me gomone. Kështu të gjithë po parashikojnë një val të dytë dhe ky nuk është më lajm. Të gjithë po e presin diçka të tillë. Pyetja më e rëndësishme për ne është sa e madhe do të jetë kjo val. Faktikisht keni të drejtë. Anketa është porositur nga ambasada britanike. Nuk kishte të bënte realisht me pyetjen nëse njerëzit do të shkojnë në Mbretërinë e Bashkuar apo jo. Synimi kishte të bënte me faktin që po investojmë shumë në veri, në rajonin e Kuksit dhe duke ushtrirë edhe në rajonin e Dibrës. Kjo anketë u bë në qarkun Kukës, në 1200 familje për të identifikuar aspiratat e njerëzve, interesat e tyre, dhe më pas për të hulumtuar çështjet e migracionit dhe nëse kanë plane të migrojnë. Dhe rezultatet treguan se 39% e të anketuarve ishin të sigurt se do të largoheshin. Dhe më shumë se gjysma e tyre synonte të shkonte në Mbretërinë e Bashkuar. Tani, padyshim që një pjesë e punës sonë në veri synon të krijojë mundësi edhe alternativa që njerëzit dhe veçanërisht të rinj të mos mendojnë se largimi është alternativa e vetme, por ne nuk duam që njerëzit të mos kenë zgjedhje për të qëndruar, për të zhvilluar aftësitë e tyre dhe punën e tyre në këto rajone, por edhe të udhëtojnë në mënyrë të ligjshme më. Ky është aspekt shumë i rëndësishëm. Normalisht gjithçka duhet të bazohet në prova dhe në informacion që na ndihmojnë të përcaktojmë në mënyrë efikase ndërhyrjet tona. Ambasador, që ta kuptoj qartë, pra ju po thoni që në këtë sondazh që është kryer në Kukës, mos gaboj, gati 40% e të pyeturve nga 1200 pyetësor thonë që kanë plan dhe duan të emigrojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Duhet të korrigjoj shifrën. Jam faktikisht 35% e të rinjve të gruposhës 14 deri në 29 vjeç që kishin plane konkrete migracioni. Pra, janë 35%. Dhe më shumë se gjysmë e tyre synonin të udhëtonin drejt Mbretërisë së Bashkuar. Këto janë shifrat e dhëna nga anketimi në fjalë. Vetëm një anketë është ama. Nuk besoj se kjo është befasuese për mua. E dinim që njerëzit në këto zona kanë lidhje familjare në Mbretërinë e Bashkuar. Kam qenë në shkolla në Haz dhe në zonat të tjera. Kur kam folur me të rinjt, shumë prej tyre më kanë thënë se disa prej tyre kanë vendosur se do të ikin me patjetër. Të tjerë thonë që nuk duan të ikin, por që nuk kanë alternativa këtu. Takova disa të rinj në një nga shkollat e Krumës, besoj, ku ata kishin ëndra të ngjashme me të gjithë të rinjt, por ata nuk mendonin se kishte mundësi aty ku jetonin për t'i realizuar ato. Dhe pastaj kanë lidhje familjare dhe njerëzit që u thonë, po ti hajde këtu dhe nëse nuk bën punën që do, të paktën punon këtu. Ne po mundohemi për të rinj të kenë zgjedhje këtu në Shqipëri dhe prandaj po investojmë tek aftësitë, që të ketë më shumë mundësi studimi, më shumë mundësi formimi. Kjo do të thotë që njerëzit mund të jenë konkurues në treg, qoftë në Shqipëri apo në rajon e më gjerë. Padyshim, pastaj që puna rrit dhe biznesin, rrit turizmin, rrit bujqësinë, shton mundësi të tjera të zhvillimit ekonomik. Nuk kemi shqetësim, nuk kemi asnjë shqetësim.